është një konferencë shtypi pa pyetje. Dhe ka një rëndësi të veçantë për gjithë ata që na ndjekin. Dëshiroj të theksoj se është një kënaqësi shumë e veçantë që të mikpres sot kryeministren e Finlandës në Tiranë në vizitën e parë qyse kemi marrëdhëniet diplomatike dhe në një moment shumë kompleks për Europën, për NATO-n, për gjithë komunitetin e vendeve demokratike. Dua po ashtu edhe publikisht përveç se personalisht ta falenderoj nga zemra këtu në Tiranë kryeministren për mbështetjen e pakursyer të Finlandës për Shqipërinë në procesin e integrimit evropian, për qëndrimin gjithmonë të drejtë dhe të ndershëm ndaj nesh dhe për ndihmën që na ka dhënë Finlanda në këtë rast pa e ditur në fakt se çfarë ndihmë na ka dhënë, që kur në një vend tjetër nxirrte bishta për arsye të politikës brendshme, unë përdorja Finlandën dhe thosha që po si ka mundësi që Finlanda nuk i ka këto probleme me ne, megjithëse është vendi botërisht i pranuar si vendi me standardet më të larta të transparencës dhe të llogaridhënies në gjithë kontinentin tonë. Kështu që për këtë unë ju jam mirënjohës së treti, ne së bashku jemi në një front kundër agresionit rus në Ukrainë dhe Finlanda ka shumë për të treguar dhe shumë për të na mësuar neve dhe të gjithë të tjerëve, pasi për shkak të historisë dhe të pozicionit vetë e njeh shumë mirë agresorin dhe natyrën e tij dhe duke qenë një vend që ka pasur në të shkuarën mundësinë të nxjerrë shumë mësime nga fqinësia me Rusinë, mendoj që ka dhe një zë shumë të respektueshëm për të kuptuar se sa e rëndësishme është rezistenca dhe se sa e rëndësishme është lidhja që disa nuk duan ta bëjnë mes asaj që ndodh në Ukrainë dhe asaj që mund ndodhi nesër diku tjetër dhe asaj që mund të vijë deri këtu. E në këtë kontekst Ballkani është një hallkë dobët delikate dhe për këtë arsye eksperienca dhe fjala e Finlandës ka shumë rëndësi për gjithë komunitetin. Nga ana tjetër, ne folëm me kryeministren për atë që vjen në ditët e ardhshme apo atë që nuk vjen në ditët e ardhshme, merrni si dëshironi, lidhur me çeljen e zyrtare të bisedimeve për anëtarësim të Shqipërisë dhe të Maqedonisë së Veriut përmes konferencave ndërqeveritare. I thash kryeministres që unë nuk pres asgjë të re në këtë këshill, megjithatë deri në fund Bashkimi Evropian, vendet evropiane, Finlanda përfshirë, po përpiqen me Bullgarinë për të hapur një shteg të arsyes dhe për ta çliruar procesin. Edhe për këtë ne jemi shumë falënderues. Nga ana tjetër ne mbështesim me gjithë
besimin dhe bindjen ton anëtarësimin e Finlandës dhe të Suedisë dhe NATO. Bëhet fjalë për dy vende që në çdo aspekt janë një vlerë shtuar e aleancës së Atlantikut të Veriut, dhe që për më tepër në kushtet e sotme, dyert e aleancës duhet të jenë të hapura në të katër kanatet për hyrjen e Finlandës edhe të Suedisë. Dhe madje ne jemi të ndihemi të privilegjuar që na jepet mundësia të bëjmë një gjë për Finlandën. Kjo nuk është pak. Dhe në fund fare, unë kam dëshirën t'i uroj kryeministres çdo të mirë. Kur erdhi më tha, koha shumë e bukur. Shpresoj që vizita, dhe pse e shkurtër, do të jetë mjaftueshme që ta bëj kryeministren të mendohet vi përsëri, pse jo edhe me vajzën e vogël edhe me bashkëvojtësin. Shumë faleminderit. Well, thank you so much, dear Prime shumë, Edi Rama. I'm so pleased Prime Minister Edi Rama. I'm kaq e kënaqur që gjendem përfundimisht në Tiranë. Mikpritja juaj e ngrohtë dhe diskutimi ynë frymëzues konfirmon vetëm që duhet të bëjmë më shumë së bashku. Si Shqipëria dhe Finlanda janë aktive e konstruktive si anëtare të bashkësisë ndërkombëtare. Shqipëria dhe Finlanda kanë tashmë një marrëdhënie mjaft të mirë që daton qysh në 1956. Kur Europa duke ndryshe. Tashmë po punojmë fort për të avancuar integrimin evropian dhe për të bërë komunitetin euroatlantik më të fortë. Çka është më e rëndësishme, jemi së bashku për të ndihmuar Ukrainën dhe në përpjekjet për të ndalur Rusinë me luftën e saj mizore kundër mikut ton. Agresioni i Rusisë në Ukrainë ka ndryshuar përbrezat të tërë mjedisin tonë të sigurisë. Finlanda dhe Suedia kanë paraqitur kërkesë për në NATO, ku Shqipëria është një anëtare e rëndësishme dhe aktive. Një shumicë mbizotruese finlandezëve mbështesin anëtarësimin në NATO. Së paku 188 nga 200 parlamentarë votuan pro anëtarësimit në NATO, kërkesës për të. Dua po kështu t'ju falënderoj për mbështetjen tuaj të fortë dhe të qartë për kërkesën tonë për anëtarësinë në NATO. Shqipëria është një mbështetje e vendosur e politikës së dyerve të hapura të NATO-s, qoftë në parim ashtu edhe në praktikë. Zëri juaj dërgon mesazh të rëndësishëm për Rusinë dhe për regjimet të tjera autoritare. Ndërkohë që Rusia vazhdon luftën e saj mizore kundër Ukrainës, është shumë e rëndësishme të deklarojmë fort dhe qartë se jemi të bashkuar dhe se nuk ka vend për logjikën e Rusisë për influencë në Evropën e sotme. Besojmë që ky do të jetë mesazhi më i rëndësishëm nga samiti i NATO-s në Madrid në fund të këtij muaji. Finlanda dhe Suedia do ta bëjnë të gjithë aleancën më të fortë, siç ju e dini nga bashkëpunimi ynë i ngushtë në kuadër të kombeve të bashkuara, nga pjesëmarrja jonë në menaxhimin ndërkombëtar të krizave dhe nga roli i presidentit Ahtisaari në ndërmjetësimin për paqe. Ne jemi ofrues sigurie për mëtej se sa Evropa veriore. Na duhet të intensifikojmë mbështetjen ndaj Ukrainës dhe sanksionet kundër Rusisë dhe të jemi të bashkuar. Kjo është e vetmja mënyrë që ta bëjmë Rusinë të ndalë luftën e saj. Shqipëria dhe BE-ja kanë bashkëpunuar plotësisht për sanksionet kundër Rusisë dhe është jetike që BE-ja dhe Ballkani Perëndimor të jenë në harmoni të plotë me njëri tjetrin dhe të bashkuar. Finlanda është një mbështetës afatgjatë dhe i fortë i zgjerimit të BE-s. Ne duam të shohim të gjitha vendet Ballkanit Perëndimor të antarësohen në Bashkimin Evropian pasi të kenë përmbushur kriteret. Përparësia jonë është të nisim negocianat për antarësim me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë pas një vones. Duam të mbështesim Shqipërinë për antarësimin e saj në BE. Shqipëria ka një zë të fortë edhe globalisht. Ne e vlerësojmë fort rolin tuaj kur bëhet fjalë për përfaqësimet në forumet ndërkombëtare. Dua t'ju përgëzoj për punën e suksesshme në Kombet e Bashkuara, Këshillin e Sigurimit. Jemi të kënaqur të dimë që po promovoni po kështu dhe barazinë gjinore dhe rolin e të drejtat e grave dhe vajzave. Anëtarësimi ynë në NATO do të nënkuptojë shumë për marrëdhënien tonë. Nuk ka
marrëdhënie më të thellë midis kombeve përveç se duke qenë aleat. Unë pata gjithashtu edhe mundësi në këtë vizitë të diskutoj dimensione të tjera të marrëdhënies. Son, ndërkohë që kemi këtë moment në kohë, na duhet të punojmë për transicionin e gjelbër, teknologjitë e reja, për nxitjen e tregtisë dhe investimet. Ka shumë potencial edhe kur vjen fjala për marrëdhëniet midis Finlandës dhe Shqipërisë. Faleminderit shumë që na pritët sot këtu. Ju faleminderit shumë, Kryeministra.